FIFA ka bërë të ditur listën me 59 kandidatët për topin e artë, edhepse në listë janë me së tjerësh 6 lojtarë të Juventus, një Inter dhe po ashtu Baka i Milan, mediat italiane kanë shpërthyer kundër Federatës Botërore të Futbollit për lënien jashtë të protagonistit kryesor të sezonit kaluar të skuadrës së tij, portierit Gianluigi Buffon, fituesi i Serie A, Kupa Italisë, Superkupa, finalisti Champions dhe në një nivel gjithmonë konstant te kombëtarja italiane. Sipas mediave, FIFA në një krizë pa shembull politike ka injoruar një nga portierët më të mirë të botës. Në listë janë 5 portierë: Courtois, Neuer, De Gea, Bravo dhe Ospina, me këta të fundit dukshëm më inferior se italiani. Që nga viti 2010, Topi Art nuk është më një pronë e revistës famshme France Football. Rregullat e reja parashikojnë një komision që zgjedh në fillim rreth 60 futbollist. Më pas komisioni i futbollit i përbër nga Pele, Beckenbauer, UEA, Bilardo, Albertini, Chilavert dhe Florentino Perez, ngarkohen për të përzgjedhur 23 finalistët. Në fund renditja e këtyre 23 futbollistëve del nga vota e gazetarëve, kapitenëve dhe trajnerëve të kombëtarëve. Në dhjetor bëhen publike tre emrat e parë, ndërsa në 11 janar të vitit të ardhshëm, në zyri do t'jepet edhe çmimi i fituesit.